deri në kufit të spamundurës dhe njerëz të magjepsur nga numrat dhe historitë. Trovare il modo di realizzare l'impossibile può essere semplice come bere un bicchiere d'acqua. Ishte kjo vetëm një pjesë e magjisë që iluzionisti italian Walter Rolfo krijoi në Bunker 1. Numra magjie që ndërthureshin me rrëfimin personal, sollën për herë të parë për publikun shqiptar një spektakël original. Po per vet Rolfun, magji ishte të kthente një bunker në një bunk magjik. È un luogo che nasce per essere un luogo di chiusura ed è uno dei simboli della globalizzazione. Është një vend që krijohet për të qenë mbyllur dhe është një nga simbolet e globalizimit. Lind për të mbajtur lart të huajt e në fakt tani është një nga pikat kryesore turistike në Shqipëri. Para 30 vitesh të bëhej magji këtu apo në ndonjë vend tjetër ishte e rrezikshme. Ndaj besoj se kjo është magjia më e madhe. Të transformosh diçka, të bësh lojra shpejtësie, të krijosh iluzione do të thotë të transformosh diçka të shëmtuar në të bukur, ashtu siç është bërë me këtë bunker. Në sallën e stërmbushur, Walter tregoi për mesartin të magjisë ku arrin limitet njerëzore, duke e bërë edhe publikun pjesë të spektaklit që dhuronte në skenë. Amato molto il pubblico albanese perché calorosissimo. E desha shumë publikun shqiptar dhe mbase e kuptua që transmetuan të njëjtat emocione. Gjithçka ishte e ngrohtë me duar trokitje e qeshur, kështu që shpresoj të kthehemi sërish. Po për njerëzit në sallë, cilat ishin përshtypjet që morën? Asgjë nuk është e pamundur, çdo gjë mund bëhet e mundur, por çon në mënyrë të drejtë për drejtë tek publiku nëpërmjet formave të ndryshme të bërit magji. Kushdo që mendon të marrë një vendim, të gjejë një zgjidhje, duhet të mos limitohet nga asnjë histori, asnjë shkuara, asnjë limitimet e veta mendore. Carlo Bolino, ideator dhe kurator i Bunkart, shpreh se do të sjellë vazhdimisht për publikun gjithçka të ndaluar në komunizëm, pjesë e cilës ishte edhe bunk magjik. Brenda kjo bunkeri ishte ndaluar në koha e komunizmi çdo gjë që ishte jo racionale, dhe magjia është veçanërisht jo racionale. Çdo gjë që ishte ndaluar në koha e komunizmi, ne do ta shfaqim këtu. Teksa shpreh dëshirën që të rikthehet sërish në Shqipëri, për Rolfun ka një qëllim që kushdo duhet ta synojë në jetë. Il messaggio più importante è che si può scegliere di essere felici. Të zgjedhësh të jesh i lumtur, dhe i lumtur mund të jesh vetëm kur bëhesh koshient që lumturia varet nga ne, dhe nuk duhet presim të na japin të tjerë. Rekordmeni Guinness dhe magjistari Walter Rolfo është autor, prezantues dhe ideator i më shumë se 1000 emisioneve televizive në Mediaset, Sky dhe Rai në Italië.